Në 24 orët e fundit janë testuar 224 qytetarë të dyshuar si të prekur me COVID-19. Fatmirësisht vetëm 6 kanë rezultuar të infektuar. 3 raste në Tiranë dhe Kruj, ndërsa të shëruar janë 7 qytetarë. Sot është përqindja më e ulët e pozitivitetit ndaj totalit të testimeve, ka rezultuar pozitiv 6 qytetarë. Përkatësisht 3 raste në Tiranë dhe 3 raste në Kruj. Nga 13 tamponet e marra një dit më parë në qytetin e Shkodrës, asnjë për tyre nuk ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Kështu, numri të prekurve nga koronavirusi mbetet 115 persona, ndër të cilët 17 janë të infektuar aktiv. Ndërkohë që vjen puna për finalizimin e projektit për ujësillsin e Koplikut, vjen re dëmtime të mëlla të rrugëve të lagjeve të këtij qyteti, por inxhinieri shah ujësillës Malsi e Madhe, Adi Hasanaj, shprehet se me përfundimin e projektit do të rikonstruktohen edhe rrugët e prishura. Qytetarët Shkodran kanë dalë të lirë ditën e sotme duke zgjedhur që orarin e liris ta shfrytëzojnë duke bërë shëtitje në pedonalen e Molës. Ndërkohë ajo që bie në sy është që qytetarët vazhdojnë të lëvizin në grupe pa respektuar distancën e kërkuar apo të përdorin masa mbrojtëse kundër COVID-19. Situata e krijuar nga izolimi i detyrueshëm si shkak i COVID-19 ka ndikuar së tepërmi në jetesën e personave invalid në Shkodër. Sajmir Beqiri, kryetari i shoqatës së para dhe tetraplegjikëve Dega Shkodër, tregon se gjatë kësaj periudhe këta persona kanë nevojë për shoqërues.